Sot në portën e Durrësit 1 ton naft, 1 ton diesel erdhi me 783 dollar fop Durrës. Pra do të thonë deri në portë Durrësit, rafineria që ne importojmë naftën e sjell me 783 dollar. Braca llogaritë e on 783 dollar është për ton, që bie diku tek rreth 83000 lek për ton, që bie diku tek rreth 67.000 lek për 1.000 litra, që i bje 67 lek për litrë. 67 lek për litrë, jetë me të shmimi me të cilin vjen në Shqipëri. Në durës. Erdi, me 67 lek. 37.7 është takciza. Kemi, ka qënë 37, tani, shiko që andoti, se shumë interesante. Uritën që uritën shmime, tani? Uritën. Uritën inflacioni? Pa. Një qeveri normale, ose të pak të një qështë të ka i thotë, me qënë se uritë inflacioni, unë po i lë taksat. Nuk po i rritë të pak, të një qështë të kajnatë. Po i mbajash. Një që të do, të jep një lek, të thotë shikoj, ju s'ken një lek, të pak jo neve. Po pensionistëve, familienë nevojtja, e tjera, si kjo Ata shtresa. Ata Nga i thotë i së spaguendot energjinë elektrika. Spaguendot drita, dhe thotë, u rritë në shmimet, u rthroj një 10.000 lek në muaj, përsa kohë do të vazhdoj këjtë në sitet i rritë së shmimet. Pra ja u kompeson. Qeveria jonë Sh shmëndurit. Rritë dhe taksat dhe me rritjen e inflacionit. Rrit... Pra, u rritim të atësionit, kërë që taksat. Do me thënë, e haj nga shmimet populli, të haj dhe nga taksat. Pra, kjo këtu është shmënduria. E kishim 37 lega këti zëtë, ne? Si e bëron këto? Ska problem, prit. Ashtë. E kishim 37 lega këti u indeksua me 2%. Me nga 2% që ishte inflacioni, vajti 37,7 lega. 27 lega kemi taksën qarkullimit. Taksi qarkullimi në ke vendosur, në ka thënë Kryeministri, në duhet ta se duhet të mirëmbajmë rrugët. Pa, ato rrugët që sot i kemi... Me PPP. I, I, I kemi me pages. I kemi me PPP jo. për mirëmbajtë <coughs> dhe kemi dhe problematika për mënyrën se si mirëmbajnë. Atë nuk, se unë po futën vendu të pjesa financiare. Po s'ka problem. Nga kjo neve mbledhim gjithsej në vit 150 milion euro. 80 milion, uh, më falin, 120 milion euro, 50 milion lek. Mbledhim ne. Për rrugët, Ne shpenzoj mes atari shdo vit i kute 5 miljard lek. Ka që është fondi që, për, që shkojnë për rrugët. Përveç kësaj, ne mbledhime edhe të kolaudimi, po e ke parasysh, mm. ku shkojnë të kolaudimi, ne paguajmë një 7.000 leksh. Shta kësa registrimit ajo. Që paguajmë posa që për rrugët. Për rrugët që prish makina. Me thon, edhe ajo shkon në këtë vlerë për mirë mbajtje në, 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 në rrugëve. Pra ajo, me, kjo imbi vendoset asaj. E tek uh, nafta. E si më poshtë, taksa, taksa, taksa e karbonit. Taksa e karbonit, tani, se kjo është më me burë. Taksa e karbonit është taksa e ndotjes. Akciza në vetë vete mm -hmm. është taksa e dëmit. Pra, për shdo të dëmë, janë është për produkte të forta, ose më sakë për produkte që bëjnë dëm. Dhe kush logika? që bëjnë dëm në mjedis. Kudo, jo, në shëndet në njërë. A, në shëndet në medhe në mjedis e në, -në, në përmjet mjedisit e qartë. Po, në përmjet mjedisit e shëndetit. Pse, kush logika? Ti duke ndotur, ndot me mjedisin. Së mure mund, shkoj në spital dhe paguan shteti. Shumë e shartë. Shumë që për të mos paguan shteti, më thot mua që bëjnë ndotjen, si të që i zotri, që kur të vikë në spital, kjo tjetëri, apo të vishë dhe ti vetë në spital, ti kem lekë me qatë po, me të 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 Pra kemë vendosë akcizë në këtu, kemë vendosë dhe tre lekshin. Do me thonë, nëse do të... Do bimë prapë, kemi taksat e tjera pasaj, se kemi to, kemi dy koncesione që është markimi edhe, markimi edhe, kjo, skanimi. Skanimi, po. Dhe. dhe markimi kemi rilicensimin. Rilicensimi është kjo e bashkis, është taksa që i vendoset karburantën. Edhe të vëshoja në fund për t'i vën ka pakur? Kjo 4. 10 lek, edhe të vëshoja në fund është 35 lek. Gjitha këto bashk shkojnë diku të 112 lek. So. Dhe 67 lek me të cilën vjen nafta në portin e dursit? Jo, i që këtë se këto të gjitha A? bashk këtu shkojnë 112 lek. 112 lek shkojnë taksat. Vetëm taksat. Vetëm taksat. A këto të të gjitha shkojnë 112 lekë, edhe 67.179. Po sot e kemi 195. A, bravo. Margin dhe hyrje së kompanisë, ka dhe paguaj edhe punëtorët, dhe paguaj energi pa elektrike, pa keter, pa keter. Dhe do fitoj edhe... Ka fitimin bërë nga. Êshtë, sot është dikut e rrët 13-14 lekë për litër. Në e them që nuk ka ku futet shteti, pra nuk ka ku futet të biznesi, nuk ka qatë, aji ka 13 lekshi, se kur gjithin t'ja marim në ati. Do me thënë, ne nuk mund t'i kërkojmë sot biznesit të mos t'm... e risi qmimin e naftas. Po. Se ndonjëri njeri ata si grosis, po, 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 si problematik, po, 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 si... Por, ne ku duhet t'a kërkojmë? Për fitues. Kjo është t'a gjithë të kërkojmë. Taksa qarkullimit, taksa karbonit mund t'hiqen, thua. Po, hishen. Duhet t'hiqen. Duhet t'hiqen. Sepse për qarkullimin ti paguan taksa në karbonin e paguan të kaktiza, nuk ka më sens. Pra minimalisht të dyja. Edhe këtu duhet riparë diqka, edhe këtë kjo djetë djet lekshi duhet riparë një qka, sepse normalisht uh, mund të kemi, kemi farë shty se se, shiko, uh, nafta është gjaku i ekonomisë. Lehtësoj, hap venat të kaloj, të qarkulloj gjaku sa më mirë, aq që mi shëndetë që më shtë trupi. Liroj sa më shumë, holoj sa më shumë gjaku në ti, që të qarkulloj sa më mirë, të liroj trupi. E gjitha, tu shkon logika, po, ka një problem. I shikon të gjitha këto grobat në budget që, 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 që hapen jo sepse nuk, nuk kemi investimet huaj, jo sepse nuk kemi bizneset të reja. Ca nga pakti që po e njerëzit, ca që po mbyllën po vëndet e punës... Pandemi e këto, problematikat e kove të fundit... Të gjitha këto kryen groba në budget të cilat. Por të mbyllën, mbyllën këto. Pra, smandot njerëzit në Shqipëri, zotria në fjallë, ajo zonja, si e thadë, si Delina, Delina. Jo, jo, si e tha atë, atë. Price taker, price maker. Price, price takeri, nuk i mbandot njerëzit në Shqipëri, <laughs> dhe qa bënja futur? Se ka bërra jo, e ka bërë, po aji që ka shefa jo. E qartë.